mirë, jemi në Durrë. Zemra Hami? Më mëngjesi, Aldo, më mëngjesi nga qyteti i Durrësit. Ha, ç'bëhet? Dhe si që shë, jemi lirë me shi, Aldo. Po, mirë. Por është për momentin ka pushuar. Atëherë, Aldo, për njësë me njerë me informacionet, ku më më në djeshë me letë themi, që këto vjedhje kanë qenë qikë të radhës në faktë në qytetin e Durrësit, por që është vjedhur edhe një market i vogël. Qa është bërë? Është vjedhur. Është grabitur. Pastaj përtoja unë një lajmë tjetër, Aldo, që e kam dëgjuar ditën e djeshme, kanë qënë, qa janë të shumica, markete, dyqanet, vejgjil e këshume ratë, të nore nuk po në shiten brisqet. Qyqa? Të me thamë, brisqet e? Shumë, po, brisqet, po. Duke qënë se nuk përdoren më, mund të janë shumë të pak njerëzit që i blejnë pashme. Me pak fjallë, ti po thuj se ru njëri? Po, nuk e rrëm njeri, po nuk e rrëm. Hajde, lajmë, hajde, bravo, bravo, ku qëkoj mundja? Tjetër? Po, pra, shikon të interesant dhe mu s'kishtë e shkumë mëndë. Tjetër? Pas taj përpër e unë një në tjetër, Aldo, ka të bërë, po pra, nuk shite më vërtet. Po e mora vesh për vazhdo. Ka njënë shumit. Pas taj një në tjetër, Aldo, ka të bërë përse aji përket një qifti, në fakt, vetëm prej vjerës është bërë shkak që nusja dhe djali të ikë nga shtëpia. Ma, sigur që era parë. Pra, ishte, po, pra, ishte pa durushme. Fjera për nusja? Me të bënë, Aldo, ajo... Fjera. Ajo ka qënë vajze urë, të tjera, tjera, duroj, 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 u bërë ka shtëpia nga shtëpia, mirë. Po, ndoshta vjerë që i bërë ndenë, që ka ikë nga shtëpia, se atë ka dasur, por që këta të shkrete, do më dhe vetëm djali është në punë, nusja jo, shtëpit me qëra janë ngritur, tash, nuk gjemë shtëpi të lira, edhe kjo është problemi i momentit, po që dhe gjithë do ketë zhjën e vetë, sepse është edhe një mundësi tjetër, aldo që djali të shkoj këllovarë brëndavë. Po, urime për emisionin, po, tjetër shoku. Pasaj një rast tjetër, aldo, ka të bëjë përsej përket një djali cili punonte, shiste telefona, këshu në teren, do me tani. Mirë po, duke qënë se edhe viste pak, pra nëse shkon të diku në një dyqan që ti reklamonte kësa telefona gjaj, nishte viste qatë kishte e i dyqani atë. U kap nga kamerë, pasë kishte hapur të taj, një të marrë lejtë sa kishte kërë zonja kurizin që shërbet dhe një klienti të vejtë, dhe kështu kishte marrë lejtë të gjitha në spesarin. E marrë, dhe është tjetër zonë. Mirë po, është denotuar asë, kështu përshin që të kapët e ka marrë një shumë të të madhe parashë. Një rast tjetër alë të ka të bëjë përsa i përket dy familjeve në fakt, nuk përse janë gjë po janë komqin. Fëj natën djali i një nga ta familje dhe shkonde me të makinen e familjes tjetër, duke qënë se kishte një qelës rezervë, sepse vajtëja kishte dhënë qelësin. Pra, kishte krijuar një lidhje e fshet, le të themi, sepse nuk e kanë të reguar, e fshet sepse është edhe e pamundur, duke qënë se djali është qikë zifejuar. E kuptove? E kuptove? Dhe kështu... Po, dhe kështu aldo tashme kanë lindu të problemet më shumë midis nusës të ti djalit, se sa familjarve në fakt. Duke qënë se e ka pikasur këtë gjë, dhe kështu që të shoj malës që të shkoj situata dhe gjëndja e kuqisi, e kuptaj, sepse edhe mundet të ndajem. Pas e përse i përket një rast të tjetër aldo, ka të bëj me një travesti shumë vjeqare. Shumë vjeqare? Shumë vjeqare? Jore. Është pranuar, po, është pranuar tashmë nga zonja në fjallë që, okej, ti këtë ke bë gjithmonë, kështu që mund vazhdojë të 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 të